Skënderbeu i ri nis nga puna për përgatitjen e ekipit për startin e sezonit të ri. Ndryshe nga sa ishte programuar më herët, gjithçka nisi me një prezantim të thjeshtë të trajnerit Julian Ahmetaj përpara ekipit dhe jo me një konferencë zyrtare para mediave. Ky e fundit, një zgjedhje e trajnerit dhe klubit që e vendosën se prezantimin zyrtar të timonierit të ri të Skënderbeut ta bëjnë një moment të dytë pasi trajneri të jetë njohur me ekipin dhe të jenë vendosur parimisht detajet e veprimit në mercato dhe grupi të jetë më i plot. Gjithsesi, numri 1 i pankinës së Korçarëve në një prononcim të shkurtër foli për marrëveshjen e mbyllur para disa javësh me presidentin Ardian Takaj dhe çfarë bindi që të zgjidhte Skënderbeun dhe Korçën edhe në të tilla kushte as pak normale për klubin Bardhekuq pas vendimit të dhënë nga gjykata federale. Ahmetaj veç të tjera është bëri me dije se është në një klub të madh dhe si i till do të mundohet që deri në fund të marrëveshjes së tij me Skënderbeun të jap edhe më të mirën për këtë klub. Atëherë mund të them se vi në një klub të madh që ka bërë historinë e Europës si asnjë klub tjetër shqiptar dhe ka diktuar në dekadën e fundit. Të them të drejtën, tani jemi në një situatë ndryshe, por e rëndësishme është jemi të gjithë bashkë këtu për të njëjtin qëllim, që të mbajmë lart në nivelet që i takojnë ekipin e Skënderbeut. Do të vazhdojmë kështu edhe të jeni të bindur se do të ndërtojmë një projekt të rëndësishëm dhe të dejmë për një qytet si Korça që meriton shumë, theksoi shkurtimisht Julian Ahmetaj.